Ti vetëm mësohu me prit, sikur se Simoni, sikur se Ana. Ti mësohu me prit, kalit e vedin, stërvitu, edhe keme po. Ka me e gjithë zoti vetë, momentin, kohen, qastin, me të bo me po me sytë tuj, mrekullina, me të bo me po me sytë tu, gjona që s'ti ka marrë mendje, me prek me dur tuja, asi realitetesh që vetë me i menu, ti ik mendja, që menesh? Pse e tham këgjo? Sikur se si mori, ka prit, e thot tesh me sytë e mi e pash shëlbimin, e pash atë që më pështon, atë që është ka gëzimit, ripërtrimit, neve na duket pritje e gjatë, nështë a për Zotin, ashtë momenti i ripërtrimis.